Të nëntë akuzuarit për dhunën në ngjarjet e dhunshme në Kuvend që ndodhen në 27 prill morën dënim me kusht nga 1 deri më 5 vite burgim për pjesëmarrje në turm që do të ndalojë person zyrtar në kryerjen e detyrës së tij zyrtare. Në pyetje nëse janë të vetëdijshëm se çfarë kanë bërë, avokati i akuzuarve ka thënë se janë të vetëdijshëm dhe se janë penduar. Sindikata e Shërbimit Diplomatik në Maqedoni informoi se Ministria e Punëve të Jashtme të premten më datë 19 maj ka marrë vendim për emërimin e kuadrove partijake në rreth 20 përfaqësi diplomatike konsulare dhe atë përmes konkurseve interne të paligjshme të publikuara rreth një muaj më parë dhe siç informojnë ato, kjo është bërë pas përfundimit të orarit të punës. Policia në Manchester konfirmoi se është arrestuar një 23 vjeçar në lidhje me sulmin vetvrasës terrorist që ndodhi dje në arenën në Manchester, gjatë koncertit të yllit të muzikës Ariana Grande, në të cilën humbën jetën 22 persona, ndërsa 59 të tjerë janë lënduar. Reuters paraprakisht informoi se njerëzit kanë filluar të largohen me vrap nga qendra tregtare Arndale, pasi kanë dëgjuar një shpërthim të fuqishëm.